Jemi rikthyer nderuar teleshikues në pjesën e tretë, siç ju thamë. Në këtë pjesë do të flasim për aeroportin e Rinasit. U ju thash pak më përpara që pash një intervistë gjatë. Lorës. Fal. Aeroport po. Po se do një aeroport për aeroport dhe atë kemi patur vetëm. Atë të Rina. Dima do bëhet tani. Atë të Rina si tek. Do të justifikoj vetëm, por nuk e justifikoj dot se nuk e di më të bëhet. Se siç ka nisur, vetëm i Rinasit mund ta mbetet. Po. Në një intervistë televizive, siç e thash, Begjet Pacolli foli gjatë, u ankua shumë, mentor. Begjeti u ankua shumë. Por nuk kuptuam a do të kemi aeroport. Te kolegu Fevziu e bëri këtë. Në fund unë përpoqja Klodi dhe nuk e kuptova a do kemi aeroport apo jo. Edhe pas 2 ore pak bisedë. Tani unë kam në studio, përveç mentorit që mbeti dhe të kjo pjesë, zotin Lirim Mehmetaj, gazetar, drejtuesi Vox News Kosova. Vetëm Vox Kosova, pa News. Vox Kosova. Vox Kosova. Vox Kosova, një media kretere, më thot Lirimi, dhe që duket thotë e suksesshme. Urime. Faleminderit. Zoti Panosoko dhe zoti Klodian Tomori, faleminderit. Brem. Tani, ç'po ndodh me aeroportin e Vlorës tani? A do të kemi aeroport brenda afateve? Edhe një herë të shpjegojmë për publikun konfliktin që ka lindur. Kush e bën tani këtë? Unë them më mirë e bën Klodi këtë punë. Si e ke bërë për të na shpjeguar, a mund të kemi konfliktin me a mund të kemi aeroport apo konflikt mes? A mund të kemi aeroport? Pastaj ndryshim gjitore, fillon. Okej, shiko, ajo që Sa i tha punon me 2 turne. Begjet Pacolli tha punohet me 2 turne. Po. Shiko, ka 2 gjëra. Para është ndërtimi i aeroportit dhe pastaj vënia në funksion e tij, që janë 2 gjëra shumë të ndryshme. Aeroporti po ndërtohet dhe vazhdon të ndërtohet. Çështja është që edhe po u ndërtua, pasi të jetë gati aeroporti nuk mund të vihet në punë. Për shkak të sherrit që kanë 2 aksionerët. Sepse asnjëri prej kompanive që kanë koncesionin e aeroportit të Vlorës nuk ka ekspertizën e operimit të një aeroporti. Pra Begjet Pacolli ka ndërtuar aeroporte, ai e thot vetë edhe me krenari madje që ka ndërtuar aeroporte në Astana, jam duke ndërtuar në Libi edhe në shumë vende. Që dhe në Kremlin me Kremlinin ka punuar? Po pra, ka ndërtuar, por nuk ka menaxhuar ndonjëherë aeroport, sepse është një gjë të ndërtosh pistat edhe godinat që i duhen një aeroporti, dhe është një gjë tjetër ta operosh. Prandaj, në kontratën koncesionare, kur e zhden aeroporti Vlorës me koncesion, ka qenë parashikuar kriteri që kompania fituese duhet kishte edhe kriterin e ekspertizës së operimit të aeroportit, të menaxhimit. Prandaj u fut turku. Fillimisht për të justifikuar tenderin, sepse turku kishte letrat që dhe plotësonte kriterin e ekspertizës në menaxhim aeroportesh. Pastaj turku doli, po këta e kishin shkruar që në kontratë që menaxhimin do ta ketë dikush tjetër, e kanë ditë që në fillim që turku do dilte, dhe u përfol për se mund vinte aeroporti Myniu. Zoti Pacolli thotë që ne jemi akoma në negociata me aeroportin e Myniu dhe aeroporti Myniu nuk është trequr, por shumë raportime thonë që aeroporti Myniu është trequr. Por për t'i dhënë përgjigjen e shkurtër asaj pyetjes që bëni ju, aeroporti mund ndërtohet, por për sa kohë do ketë sherr mes 2 aksionerëve nuk fillon dot. Nuk fillon dot për 2 arsye shumë të thjeshta. E para, nuk lidhet dot kontrata me operuesin, pra me kompaninë që do bëjmë menaxhimin e aeroportit, sepse nuk ka kompani që vjen të marrë menaxhim një aeroport kur e firmos vetëm njëri nga aksionerët dhe tjetri jo. Për sa kohë kanë sherrë ata nuk bien dakord të dy që ta firmojnë. Dhe e dyta, një ser investimesh të cilat janë kryesisht investimet në karakterit të softwareve, nuk mund bëhen dot për sa kohë ka sherr mes të 2 aksionerëve. Këta vazhdojnë, ndërtojnë, pra ndërtojnë infrastrukturën fizike,
po janë disa kontrata që lidhen me softet që përdoren që në aeroporte, pra që komandojnë me teknologjinë e informacionit, për të cilat kërkohet dakordësia e të dyve, dhe zoti Pacolli e ka thënë dhe vetë te intervista e Bledi Fevziut të histori. Dhe ajo që ai thotë është që ne do të aprofundojmë deri në shkurt, pastaj fillon aeroporti apo jo, kjo nuk dihet. Dhe nëse konflikti do të zgjas gjatë në proceset gjyqësore, pra nëse të dy aksionierë nuk do të gjejnë gjuhën e përbashkët për ndarjen e aksioneve që me sa duket duke parë Në shteti, po do ta bëj pyetjen pasën këtë. Jo, e heqim shtetin njan. Pra nëse këta do të vazhdojnë të kenë konfliktin dhe procesi gjyqësor do të zgjas me vite si zgjasin gjyqet në Shqipëri, që hyn tani dhe nuk dihet Pas 20 vjetësh? Mbaron, aeroporti rrezikon të mos hapet asnjëherë. Pra duke Mos kemi aeroport dhe mirë bëra unë që thash aeroporti i Rinasit. Në fillim, lapsusin që bëra. Aeroportin e Rinasit e kemi fort. Lirim tani, Okej, po besoj se mund të mbledh si e keni parë ju çështjen e konfliktit mes aksionerëve? Dua një shpjegim, ti je më pranë, duke qenë kosovar, Po. ti je brenda, domethënë pjesës më jashtë nesh. Po. Si e ke parë? Edhe i një të dy, edhe Bexhet Pacollin, edhe Valon Ademin. Edhe Pacollin dhe Valon Ademin. Ç'është ky konflikt dhe a mund t'ju shpjegosh njerëzve të jenë të qartë? Jo shpjegon vetë një kosovar. Shkurt. Bexhet Pacolli, në mënyrë të fshehtë dhe tinzore, ka arrit marrëveshje me një kompani e cila ka emrin Delfos dhe e cila udhëhiqet nga Bart Tortellbom, i cili ka lidhje ruse. Në fakt ai ka bën Si e dim ne këtë? që e dim në këta, sepse ky ka qenë përfaqësuesi i Rusisë në klubin e Parisit, kur është bën ndarja e borxhit për Bashkimin Sovjetik. Ky ka qenë përfaqësuesi i Rusisë. Kjo është një kompani offshore, Bart Tortellbom. E gjeni në internet, s'është kurfar shqetësimi. Problemi është që Bexhet Pacolli, kur e ka arrit këtë kontratë me Delfos Securities, e ka bo tinzisht dhe fshetas prej partnerit të tij Valon Ademi. Dhe kontrata, e cila është 100 milion euro, është në formë të një kredije, po që në fakt përbën një shitje të plotë aeroportit dhe aktualisht aeroporti që akoma s'është funksional, praktikisht është në kontroll të kësaj kompanie e cila përfundimisht ka lidhje ruse. Prandaj edhe këtu shqetësimin e kam pa të çuditshme faktin që e keni trajtuar më shumë problemin mes dy aksionerëve. E shqetësimi unë mendoj që duhet me qenë rreziku nacional që Rusia me posedu praktikisht në aeroport në Shqipëri. Jo, po nëse kemi bërë këtë sepse është i paverifikuar e para. E pa? Dhe e dyta, Nëse se di konflikti mes dy personë. s'ka konflikt. Po ka. Bexhet Pacolli po gënjen. Po sepse ka mbetur, ai ka mbetur me 2% të aksioneve. S'është 2% të aksioneve. Ja të jap dashme dëshmi. Tregoj të gjitha. Po, hajde. Ku është thelbi konfliktit tyre tani? Thelbi konfliktit është ky. Bexhet Pacolli është pajtu që me arrit marrëveshje me Valon Ademin, që m'ja kalu pronësinë e mbi 40% të aksioneve. Ka pajtim të Bexhet Pacollit, ka nënshkrim, ka autorizim të Bexhet Pacollit, ka notarizim në Shqipëri. Mirë po, Bexhet Pacolli, kur e ka arrit këtë marrëveshje në fshehtë, e cila po të mos zbulojë kur nuk do ta dinim, e ka bot fshetas nga partneri i tij. Dhe tash, me që është zbuluar kontrata, Bexhet Pacolli dëshiron, apo më dëgjon apo po shikoj? Jo, jam dje. Po, Bexhet Pacolli dëshiron që ta krijojë si problem këtë, kur në fakt problemi është krejt tjetër. Fakti që praktikisht ja ka shit aeroportin një kompanie e cila udhëhiqet nga një person që e ka mbrojt Rusin në klubin e Parisit. Sa i përket konfliktit të dy partnerëve. ndërkohë Pacolli Atë që ta tregoj shpejt. Aksionet. Po ja, aksionet. Kjo është një email nga Azura Pati, përfaqësuese e kompanisë Pacollit në Zvicër. Kjo është një email e cila e ka një dokumente ku thot vendimi sell i shitjes së aksioneve për 2A Group, që është Valon Ademi. Thot vetë kompania Pacollit. Kompania Pacollit thot që unë kam shitur aksionet. Sa përqind? Ja prokura. Prokura, kjo është e notarizuar në Itali, ose në Zvicër. Ja. Kjo është notar italian, nuk është shqiptar kjo. Por ai thot më sollën një letër te intervista te Fevziu, ai tha më sollën një letër dhe unë e firmosa. Pra. Pa e parë çishte. Po ashtu thot Pacolli. Të nënshkruaj marrëveshjen e shitblerjes së aksioneve për shitjen e 40% aksioneve të 2A Group. Ja, kjo është vendimi i kompanisë MGBO, i kompanisë Pacolli. Ja, tjetra. Ja ku e ke dokumentin asamblesë së përgjithshme të aksionarëve të MABKOS. Ja çfarë thonë.
Asambleja e Përgjithshme e Aksionarëve të shoqërisë është njoftuar rregullisht nëse që ku e ke edhe këtë të notarizuar. Se i kam siguruar gjitha dokumentet, ja çfarë thë? Ja ku e ke? Të meratoj shitjen e 40% aksioneve. T'jo kaloj në këtyre të regjistime. Do i ke në Po, lexoj këta. një email ku i ke, mi kalon pak mua. Në ndërkohë, po lexoj këta. Vendos. Vendosi të Asambleja e meratoj shitjen Aksionarëve. e 40% të aksioneve në shoqërinë e aksionere Vlora International Airport, Via SHPK, të dyja grup SHPK. Po. Autorizoj zotin Valon Luka. Kontrata është blerjes. Valon Luka është ky administratori. Valon Luka është administratori, cilit ja ka ndërgu me email, si ta dhash, a e ke emailin. Kjo është firma e Pacollit ku thotë që Po, thjesht ka hedhur firmën. Shiko. Ku e ke? E ka dërgu Acora Pati. Vendimin që është marrë në Zvicër. Për shitjen, po. Ja tash ku e ke, ku ja kanë bërë autorizimin këtij administratorit. Ja e njëjta email, shishoj e pak, Magbo Valon Luka. Dhe që ku e ke kontratën e shitblerjes, të noterja, atë kujtohet kur tha Pacolli në intervistë të Blendi Fevzies që këtë noteri nuk e nje. Apo të kujtohet? I qartë. Noterja, a di kjo është kjo noterja? Noterja është noterja e cila i ka noterizu të gjitha marrëveshjet që Begjet Pacolli, vetë kjo është më rëndësi. Kjo noterja është noterja e cila i ka noterizu të gjitha marrëveshjet që Begjet Pacolli i ka në Shqipëri dhe burri i saj punon për Pacolli në Shqipëri. Okej. Atëre, po noterja noterizon çaj çonor. Urdhëro? Noterja këtë punë. Po sakt, pa e thosh tash nuk e njoh. Në fakt ajo e ka bërë dhe noterizimin e marrëveshjes me turqit. Një më qartë, edhe unë isha i qartë në këtë pikë që pash një letër thotë që firmosa një letër thotë që nuk. Po, edhe një herë veç për shkurt se edhe kohë. Mentor, ja të kalojmë kolegët e tjerë dhe pastaj të veç është me rëndësi me u trajtu në Shqipëri. Edhe ju lutem fokusin kur keni kohë më shumë, vendoseni te fakti se kjo çështje e aksionarëve kjo është e zgjedhshme kjo për një javë zgjidhet. Se gjithçka është të nënshkruar. Po kështë gjithçka nënshkruar, e deklaruar, notarizuar. Pa të humbur këtë Pacolli. Kallëzimi i partnerit është bërë me këto dokumenta në prokurori? Po sakt, po s'ka diskutim këtu. Pacolli po fsheh diçka këtu. A di çfarë po fsheh? Faktin që i ka marrë 100 milion euro nga një kompani Delfos, e cila ka lidhje me Rusi dhe praktikisht ja ka shit aeroportin sepse e kalon pezull aeroportin. Pyetje Benin. Po. Edhe atë kontratë kam. 100 milionët. Edhe atë kontratë. A dëshiron veç disa pi kontratës? Okej, të ndalojmë? Po. Se ka shumë informacione pak kohë. Unë s'pare njerë du të bëj saktësim që unë nuk punoj me zotin Pacolli prej 5 vjetësh. Patmërisht. Çdo lloj qëndrimi im është ekskluzivisht i imi. Po s'ka lidhje kjo. Jo, ka saktësim. Po jemi të qartë tani. Pare, së dyti, me atë mendoj unë, me atë integritetin që më karakterizon që për një 30 vjetësh i merrem me këtë punë që nga 93 dhe betejat që kam bërë për piramidat e për tjera, mendoj që jam duke mbajtur një qëndrim që ka gjitha të distancën e nevojshme nga njeri me cilin kam punuar 15 vjetë. Unë mendoj që çështja që ju e ngritët s'pari për lidhje ruse është çështje dobët. Çështje e? Është e dobët, e di pse? Jo, çështja kryesore. Një bank. A e din që e ka shit? Vetëm këtë ta sqaroj fillimisht. A e din që ka marrë një kredi 100 milion? Ka marrë kredi. Mirë, vetëm pak. A e ke pa kontratën e kredisë? Lutem, një sekundë. Po, vetëm se, nëse e ke pa kontratën... Aj se kam parë, e di pse. Mirë, atër se o pak shtirë me folë... Qofse një avokat... Dhe lirim se e kam parë unë kontratën. A ke parë kontratën? Qofse një avokat, vetëm për ta përmendur. Kontratën me Delfos. Kontrata me Delfos. Shumë mirë. E kam tu dhe kam gati 2-3 javë që kam marë. Super. Tani... A do shënën me vazhdu? Jo, ta marë unë, sepse kjo do bëj një koment politik, e di unë. Më lerë mua ta bëj, e di. Pasi që të marrojmë ne të gjithë... Jo, pasi që the e di, atër unë do vazhdoj. Unë flash për respekt. Jo, do bëj një koment politik në lidhje me çështjen, më nuk e kam. Unë flash dy gjë, tani nuk e... Okej, më fal, vazhdo. Jo, ju lutem. Po ti je kaq, kështu që ta lexosh dhe mendimin tim, Jo. Do ishte unë plus unë do mendoja që ti mirë është të bëje koment politik, sepse po u futet tek kjo, pastaj tek teknikalitetet është edhe një herë. Politik, do të thjesht me politikën, jo me partinë. Po, e kam pasur më përpara. Okej. Vazhdo, jepi, më fal. A gjitha kanë qartë. Vazhdo. Skeptrin e ka ai. Çështja është kjo kontratë. Ja të vazhdoj Nazarko. Unë mendoj, me këtë, s'kaq sa i di gjërat, edhe me shkrimin e shkëlqyer që ka bërë Tomori, unë mendoj që ajo çështje e dobët. Pse? Sepse ti nuk mund të thuash dikujt që ke zgjedhur një avokat. Po këtu po luaj me fakteve dhe mendimeve. Ose avokat, me kaq, edhe një herë e theksoj, me kaq sa di. Kështu që thën këtë,
tërhiqem. Pra nuk mund të thush dikujt pse ke një avokat që ka përfaqësuar shtetin rus apo bankat ruse, Banka Qendrore Ruse në klubin e Parisit. Kur ta shohësh kontratën, Bashkimi Sovjetik, kur ta shohësh kontratën keme e kuptu. Së dyti, edhe tash e sqarojmë, besoj, nga sa kam kuptuar në vetë të parë, nga intervista që i dha te Fevziu, gjithmonë këtu më kundërshtoni ju, thash, unë po flas me relativizëm, me aq sa di dhe nga ato që dëgjoj nga ai. Mua mu duk që ai mu për shkak të faktit që me zotin Ademi bashkëpunon dhe në Libi apo diku tjetër. Libi. Duket sikur ai ka ulur tensionin, pra zoti Ademi nuk është i pranishëm siç ishte më parë me një qendrim publik, dhe qëndrimi i tij i fundit, pra i zotit Pacolli, është që në fund, kur të mbarojnë punimet, ne do të shikojmë sa është kontributi i zotit Ademi, sa është kontributi im, dhe atëherë do të kemi ndryshim. Po, argument që s'kish kuptim. Argument që s'kish kuptim. Se nuk mundesh me thonë njëherë ky person po më falsifikon dokumente, ama të njëjtit unë prap ja jap disa aksione. S'ka kuptim kjo. Ose është falsifikator zotri Ademi do të më shku në burg, ose po gënjen Bexhet Pacolli. Se është e pamundur gjatë procesit, po. Çfarë po s'ka sens logjik. Këto dy momente. Ky po tenton të më mashtrojë, të më marr aksionet, po në ndërkohë kur të kryhet aeroporti unë ja fali. Ose ja jap. S'ka kuptim kjo. Shiko. Dhe çka është shumë e çuditshme. Soko është ekonomist. Po, ta përfundoj. Dhe ta dëgjojmë. Kjo është shumë e çuditshme. Zotri Pacolli tha se ka qenë ky i mashtruari, në të njëjtën kohë kurrë nuk e ka dërguar rastin në prokurori. Ka qenë zotri Ademi që e ka dërguar. Pra nuk e ka dërguar. Ai thotë ka padikur dhe noteren. Ka bërë të dy padija. Edhe noteren. Ka bërë të dy padija. Okej, ka bërë të dy po më vonë thotë. Po, pano. Po. Tani në lidhje me ta dëgjojmë zotin Soko është ekonomist. Lidhje me marrëveshjen. Gazetar ekonomist. Lidhje me marrëveshje. Në fakt, kjo teza që po shitet aeroporti është totalisht, do të thënë, shumë egzageruar dhe unë e kuptoj që në këtë luftën tregtare aty ka, do të thënë, ngrihen, bëhet, le të themi, ne i themi, bëhet burri kala në një moment caktuar, por nuk ka mundësi dhe nuk ka budalla që të jep ty 100 milion euro, sepse beson se ti po i shet aeroportin. Sepse ai që të jep 100 milion euro të ka bërë diligencë dhe e di që aeroporti nuk është tëndi. Aeroporti nuk është i Pacollit. Aeroporti është i qeverisë shqiptare. Ky është argument pra që. Gjë. Se veç një shtet ka interes me pas aeroportin e Shqipërisë. Të lutem. Jo një institucion bankar. Okej, po. Apo e kupton çfarë po Lutem, Lirim. Okej, ta mbaroj dhe pas e ndry. Cilit shteti intereson? O Lirim, po Lirim. Ta mbaroj. Ta mbaroj, unë dëgjova. Jam rrallë, se po du me Jo. Se edhe një, se në Kosovë kësë është as debat. Dëgjova. Se e dim. Po tani ta dëgjojnë dhe ndryjnë. Tani, më lirë ta mbaroj unë dhe pastaj çat kem unë mangësi ma thuaj. Patjetër. Po s'kem shumë kohë. Nuk shet njëri aeroport se shet dot. Nuk ka budallën andej, ai që t'jep lekët, jetë kaq budalla sa të besoj ty që thua se të jap aeroportin. Një e para, e dyta. E vetmja lidhje që ka aeroporti nuk janë as kolateralet jo. Kolateralet janë gjitha të Mapkos. Se unë kam pa marrëveshjen nga fillimi në fund. Janë të gjithat Mapkos, pronat të zotit Pacolli dhe vëllezërve. S'është e vërtetë as kjo. S'është e vërtetë. Tu pastaj ti po më thu që gënjej, unë po them ne kam Sa i ka marrë kredi. Me pa diçka që s'është e vërtetë. 6 milion. Jo te kredia, jo te atë. Jo, nuk është e vërtetë që kolaterali është veç i zotri Pacollit dhe kolaterali ku? Në BKT apo në këtë Delfos? Po flasim për Delfos tani. Për Delfosin. Po zotri Pacolli po thu ka lënë kolateralin Delfos. Po në BKT fillimisht e mor kredin, çka la? Asnjë gjë, se dhe unë do vite po le ta thot ai dhe konkludojmë. Po më ler prapë se po ti thua që mori rrugë patin parën. O Lirim, të lejë të punë po. Vetë kredi. Mos më kalon nga tjetri që është treguar naiv totalisht. Sa i ka shumë biznes. Minus. Vaj me këtë punë merret më. Po më kalove nga ndërzimi i lobëve te lufta në Vietnam, e mbyllim këtu. Po më kalove nga ndërzimi i lobëve te lufta në Vietnam është një film. Gjoja shkoj, këtu jemi na bashkë në Shqipëri. Ka qenë njëri që thoshte i ra shpulli më nipit dhe i tha që më kalon nga ndërzimi i lobëve te lufta në Vietnam. Shkurt. Tani jemi te Delfos, flasim për Delfos. Për Delfos nuk ka shitaj asnjë gjë. E vetmja gjë që e lidh me aeroportin është që në rast mos pagese, ai duke qenë se kompania Via ka llogaritë veta bankare, do të vendosi ngrirje të llogarive bankare. Po s'ka se si vendos ajo marrjet e aeroportit, nuk e bën dot. Llogaritë bankare ku operon koncesionari, që bën pagesat e pagave, shpenzimeve etj, ato i ngrin ajo në rast se nuk paguan këstet.
por në rast se ndodh mos pagesa e kosteve, ai merr mbrapsht kolaterali. Kolateralet janë fabrika, ka vënë një fabrikë në Kosovë, ka vënë se çka vënë ca mjete, ku diun, ka vënë dhe shtëpinë, duket. Ka vënë dhe shtëpinë e vet atë pallatin e madh çka ka. Për BKT, se çto veç. Jo për BKT, më po flasim për deportash, jo tek ndërzimi lopëve. Më rritë lufta në Vietnam. Po jo për këtë, po e ki gabim. Një minutë. Jem te Delfos, a na the që problemi i madh është Delfos tani. Tani vjen thua, është problemi i madh Delfos, pastaj thua BKT-ja. Po jo, se se Po jemi dy gjëra ndryshe. Pano, të dyja problemin ata, po flasim për Delfos. Për Delfosin. Pra po kthem. Po vetëm pak se ka. Këtë kolateral. Nuk ka lënë në BKT, e tha vetë te Bledi Fevziu. Për këtë Delfosin s'ka kolateral, sepse Delfos nuk është bank, nuk është institucion bankar Delfos. Nuk lëshon kredi Delfos. Kredit blen gjëra me kurzime. Ka buka në botë, mund ta thuaj të vëmë ta marrim edhe një kredi më. Pa është bank Delfos. Na japin një lek. Është bank. Po siç ti jep lekët pa garanci, pa kolateral. S'ku jep? Po se është interesin i shteti, pra. Cilit shtet? Rusis. Po Delfos është kompani, është kompani botërore më shumë. Po nuk është kompani as e Rusisë. Mund të ketë në rus, po patjetër mund të ketë në rus. Unë po çuditem se s'po i përgjigjesh pyetjes tënde. Çfarë interesi ka pas me ajo Pacolli 100 milionë euro për një aeroport që s'ekziston? Po jo për aeroportin, e ka marr Mapco, ka marr Mapco më. Në kontratë Dhe s'janë vetëm 100, pano. Ai do të marri, po të them unë. Ai ka për të marrë interesat. 100 e ka 2% e ka këtu interesin, ata them unë, ku e ketë eneniteti ishte i kontratës, mos gaboj ishte 2.5% interesi do marrë. Kupton çfarë po thot? Po thot ka marr kredin vet, ama aeroporti është në kontratë. Po jo, nuk ka lidhje me kontratë, tani o lirim. Në kontratë të marrë flasim të dy shqip. 100 milionë. Pra, ka lidhje ka aeroporti me Delfosin? Aeroporti ka vetëm në rast të se, pra kompania Mapco, dështon të paguaj, se nuk ka marrë Via, e ka marrë Mapco. Mapco është kompania e vetë Pacollit. Dhe e ka fut dështon të paguaj. Këstet. A i thot që çdo gjë që ka në kontroll para, flukse parash, Mapco, do t'i vendosi SIZ, pra do t'a blokoj, do blokoj llogarit bankare të Mapcos, të Vias, të gjithave këtu. Aeroportin. Këtë koncesionarit, jo aeroportit. Llogarit të koncesionarit. Koncesioni është aeroport. Pra, llogarit bankare. Llogarit bankare. Të aeroportit. Shiko, në përgjithësi, llogarit bankare në përgjithësi janë bllokuara herë për një vendim përmbarimi, herë për një. Po shko te lop tash çka ajo, vazhdo. Ta bëjmë sikur po ndodh në gjë e madhe. Unë jam dakord te kjo. Ja të bëj një pyetje ty. Hajde dy. Pse çfarë ishte kjo shuma 40%? Pse ra dakord 40%? Po 47% ata. 40. 47. Po. Pse ran dakord 47%? Duhet kush është merita e Valon Ademit që duhet të titullohet për 47%? Pse jo 53%? Kjo është pyetje shumë e mirë për Bexhet. Pse jo 21%? Kjo pyetje shumë e mirë për Bexhet. Pra, për Bexhet Pacollin, pse ja dha? Se unë jam dakord që nëse do kishte mbaruar aeroporti, do kishin matë shpenzimet që të dy bashkë. E do thoshin... Por veç diçka s'po kuptoj. Ma dha si këshill që më shënon temp. E ke në letra pa no. Jo. Që ai jep 40, po pyetja është vërtet për letra do dal diku tjetër unë. Pra, nëse ti më thua mua që, shiko, ne matëm, ti ke vënë 10 lek, unë kam vënë 9 lek, ti do marrësh 10%, do marrë 9%. Kjo është, këte kuptoj unë. Po tani, a priori, në mënyrë arbitrare, 27%, 29%, pse? A i mund të mbaj vetë gjithën. Pyte Pacolli. Kush ka qënë? Pyte Pacolli. Arsyja. Pacollin pyte. Dhe qëfar do më thotë Pacolli? Nuk e di. Nuk e di pyte. Sepse do duhet pa tjetër që Zoti Ademit e të nësjaroj. Do më dhe pse, se mos t'i marrë unë. Kjo se janë edhur para në aeroport pano, janë të Ademit. Pse dole prej kontratës me Delfosin të kjo pjesë? Pse dole? Jo, maro me Delfosin. A kemi në gjithë pa qartë. Ma thuj, ta qartësojmë. Qa do t'i të pa qartë? Qa këtë pa qartë, ta qartësojmë? Për popullin shqiptar me kuptu diçka. Është një kompani që operon offshore. Si gazetar. Vetëm pak zotri reagimi, a bën veç ta shërësh to. Është një kompani që operon offshore, e cila nuk është institucion bankar. Që ja ka lëshu. Pra, një kompani offshore tani. Vetëm pak. Jam fonde, Ja, ta shtregojnë. Ti jem fonde për tani. Ti ke marrë një vepër strategjike në Shqipëri. A dëshon ti jap disa një fond që s'ka asnjë emër. Nuk është problemi, problemi kryesor. Nuk është fare, po. Vetëm ta bëjmë problem marr parat Pacolli. Po do ta bëjmë ne bëjmë, pse ka marrë gjë. A bën veç ta shërësh. Kjo është një compartment që ka investitorë të cilët nuk dihen. Dhe dëgjoj. Quhen hedge fund. Në rast falimentimi të kësaj kompanisë, as Mapco dhe as Via nuk kanë asnjë të drejtë të ndjekin ligjërisht Delfosin, çdo e drejtë e tyre shuhet automatikisht. Kjo ku është kjo? Në kontratë. Në rast mërshme, paramendoje. Në rast se shuhet kjo kompani, kompartmenti. Dëgjoj, s'është Delfosi. Jo, Delfosi jo. Kush do shuhet? Është një kompartment Bernina që është në kuadër të Delfosit që i ka jep parët. Po.
në rast që shuhet kjo, e cila është offshore, nga investitor anonim, Shqipëria nuk ka të drejtë me kërku asgjë dhe madje e hup edhe të drejtën e pronësisë mbi aeroport. Ka ti kërkoj Shqipëria, se s'ka dhënë lek Shqipëria. Shqipëria ka marrë lek. Shqipëria ka aeroportin territor, po çka ka lidhje? Ja të ndryje të mori... Pse do ta futesh Jo, vetë ta zbërthejmë pa kontratën, që kjo është shumë rëndësishme. Dirim. Po, veç ta zbërthejmë pa kontratën, që kjo është shumë rëndësishme. Njerëzit, jo, këtu s'po kuptoj gjuhën, merrem me mend tani njerëzit. Po s'kuptoj drejtuesi i emisionit, se e futët në një shiko. Për me kuptu shumë thjesht, Bexhet Pacolli për me bo investime në aeroport, ka marrë kredi 100 milion euro të nxesh partnerit vet, dhe këto 100 milion euro janë të marra nga një compartment. Kompania të lutem. Ka investuar 25 milion euro deri tani në aeroport. Zotria i cili ka marrë 100 milion atje dhe 27 të kjo matan. 56 të kjo matan që kemi ne, ka investuar... Zero. Tani, pano. Kjo me një sekund. Po një sekund, për këte po të them. Zotria që thotë, kam ato 20%, ka investuar 25 milion. Këto nuk janë, shko, ideja është me thonë dy gjëra të vërteta. Nuk po të një, s'ka investuar ai, ka investuar këta. Se dole në te, veç ta sharojmë. Mos bëni, mos investu të dyja. Yulli, kanë investu të dyja. Tani ka dy gjëra... Sa ka investuar kë? Do të kapim një gjë. Jo, një minut. A i thot, sa ka investuar kë? A i thot ka investuar 100. Sa mo? 100. Po pse më 400 beka ky? 120 aeroport 120 ka vajtur, thot ai. Unë kam investu 100, thot. Këto parati ka investu. Këto që i ka marrë të rust. Pra, ai thot, unë kam investu 100. Mirë, dakor, do të dëgjojmë. Tani, më dëgjoj. Do ta ndjekim me të gjithë. Shiko, të mos jemi konfuz, ju lutem. A mundet të qetësohemi dhe të mos jemi konfuz. Tomori. E para. Ma jepë dhe unë hapësirë. Të gjitha kontratat që kanë bërë ata fshehurës, njeri me tjetrin, t'jap 27, m'jep 20, do të shes kaq, janë null. Pse? Nuk vlejmë pa firmën e ministrit. Pra, në qastin që do shiten aksione të aeroportit Vlorës, duhet firmos Ministria e Infrastrukturës. Gjë që nuk ka ndodhur. Gjë që nuk ka ndodhur, dhe ato ligjërisht janë null. A kupton tani? Pacolli se kështu. Pacolli është... Ka ndodhur kjo gjë. Dhe Pacolli e ka ditur këtë mo? E dyta. është një mjeshtër Pacolli. E dyta. Po pra një mjeshtër e ka ditur. Po që ka mashtru rusët, shu i bje. Ka mashtru rusët, ka mashtru partnerin. Se rusë ja blenë aeroportin. Ata po jo, ata s'ka se blenë do të ata. Apse rusët ja budalej. Ju lutem. Kanë marrë aeroportin pa firmën e ministrit. Shiko, ne nuk... Aeroportin pa firmën e ministrit. Në fshet kjo, a kupton? Pacolli do të vazhdon të mbetej fytyra. Po kontrata, sigurimi kontratës nga kush është? Nga shkush Pacolli shfrytëzon këto para, dhe ata e obligojnë. Kush e ka paguar? Kë? Delfos, Compartment Bernina, ja ka jep Pacolli 100 milion. 2K, dhe që ka bërë sigurimin e kontratës e ka bërë 2K. Sigurimin e kontratës, po kjo është pjesë tjetër, mashtrimi aksionarit, shitja e privatizacionit është pjesë tjetër. Ja, të del null kjo, mos e a ish mjeshtër për këtë punë. A i vajtin Kremlin dhe bëri. Tani, jo më një minutë. Pjesa që është lënë aeroporti, këtu është lënë atje në Rusin, Kin, është null. Nuk lihet dot pa firmën e Ministrisë së Infrastrukturës, që nuk ka ndodhur. Pra nuk e ka dhe. është zero, është si me të lenë, me të thenun ty që si me të shit kullën e sa, a i që shiste kullën e Saatit, qishte i, ka qenë personazh në Tiranë. Ta është ta sharoj që ka ndohë. Tani, Delfosi nuk keshë rusë. Delfosi merë para edhe në Amerikë. Nga duar. Dhe 17 milion që ka marrë Bexhet Pacolli nga Delfosi, urdhëro, kanë ardhur nga GMO-ja, që është fond amerikan. Urdhëro, ja ku i ke. Po tu në tregova Tani, minut. Po lërë më qau dhe që ky mertet Senati Amerikan që kontrolon, është seku që kontrolon çdo gjë, mbeti për të ardhur këtu. Tani, nuk ka lidhje. Që ka lidhje kjo? Ku me raj? Teza tjetër është Rusia ka ambasadë në Amerikë, çka ka lidhje kjo punë? Historia këtu është këtu. Çka ka lidhje? Aty nuk ka një engjëll dhe një djallë. Aty janë dy plaçkitës që kanë plaçkitur një gjë dhe tani po zihen për ndar plaçk. Ore, këtë mendim ka ky tani. Janë dy plaçkitë. Jo po rusi, jo po kinezi. Ai mendimin e tij ka tani. Pse nxjerr ti Klodi që unë i vlerësoj mendimin e tij. Pse nxjerr plaçkitës? Ai është një investitor që ka reputacion. Kush është? Zoti Pacolli ka atë reputacion që kur u dha koncesioni plaçkitës. Ne kemi bërë një emision herën e kaluar. Ky thotë nuk është plot. Asnjëri s'është plot. Po jo më thuaj mendimin tënd. Kemi bërë një emision muajin javën e kaluar kur ishte dhe diskutuam tezën a mund të hyjë shteti ta marrë aeroportin nëse këta vazhdojnë sherrin dhe mund të hynte. Dhe mund të hyjnë.
Dhe ishte problemi arbitrazhit, pra që ata mund shkojnë në arbitrazhe dhe në bëjnë dem. Ata nuk shkrojnë dot, sepse ata me ato akuza që i kanë bërë njëri tjetrit aty, nuk ka gjykat që u jep të drejt. Dhe nëse ti shikon ato që ata thonë për njëri tjetrin, ata kanë qenë që në fillim Po jo, nuk ka keqbesi. thënë ai, Valoni nuk ka thënë deri tani. Jo ka thënë, po nuk ka dalë 3 orë tani. Tregoj prallën me Miro, ky tjetri ka më shumë para, pagu më shumë para, del më shumë. Qa historie është jep më mirë media, po nuk ka lidhje. Këtu, ata që në fillim kanë qenë në keq besim. Kanë bërë nga këto marrëveshje dhe fsheta. Atë po, plaçkitës nga nxjerrti. Po çfarë është plaçkitja? Plaçkitës është dikush që blen një gjë lirë. Dhe ku diun, nga nxjerti. Po këtë kanë bërë ata, kanë marrë një koncesion, i cili u është garantuar me 140 milion euro nga parat e taksapaguzëve shqiptar, dhe do marrin parat. Tani po zihet si ta ndajnë plaçkën. Dhe fakti që kanë hyrë në për këto marrëveshje tregojnë që ata nuk kanë bërë biznes, nuk kanë ardhur për të bërë biznes normal. Kanë ardhur për të kapur një gjë, për ta marrë, dhe siç thonë njëri me tjetrin, na u tha do bëjmë kështu, ndahesh kështu, pra nuk ka pas gara aty. Nuk ka pas tender të mirëfillt aty. Aty ka qenë një proces fiktiv. U është dhe në këtyre, hajde se është kjo, do vi ky, do e marrësh ti, ka që thjeshtë. Më e tha veta i valat e ministra, tha. Qa ti themun, tani, qofse ti si biznesmen, besh pal dhe i pranon të gjitha këto, qa të themun, je burri nderuar? Plaçkitës është. Po, plaçkitje po betet. Biznesmenët përfitim nisën, ku do. Kam një pjesë ta shumë vetë, kështu, sigur kolega që e pat. Lirimin se e kemi thirrur nga ande, që të kemi dhe një zë që vjen nga ande të gjithë. Në aeroportin e Se kam... cili nga ne ka gjykimet e veta të cilat duhet t'ja respektojmë. E para punës, su thak... Vendime nuk marim dot ne, asnjëri nga ne. E para punës, su thak... Çështja është një sekondë, është në prokurori. Sakt, po. E para... Valon Ademi ka shkuar i pari në prokurori, pastaj ka shkuar zoti Pacolli, i cili thotë që edhe kontratën thotë këtë e kanë firmosur pa dashur. Tani që Pacolli Dola nga pishina, tha. dola nga pishina, tha, Nuk e dhe firmosa, dhe nuk e pash, nuk i ra drita, nuk i ra, dhe kjo tani është... A mund ta kem... Doli nga pishina dhe firmosi, Allah. A mund ta kem pjesë time të Sa lutë? dhe këtë që noterja tregoj me kamera që kam shkuar unë, ka thënë dhe gjëra të tjera. Një pjesë, kështu vetëm, po, faleminderit. Po, Gjëja më lehtë është thush, këta e një grup ashtu si njësoj dhe ditën e mirë, po në gazetari ne nuk e bëjmë këtë. jo t'i lem të se cilit këtë mendimin. Po, e vërtet. Jo, s'po thëmë, po nuk e bëjmë. Trendin, ne ta respektojmë, Po, pa qeter. por t'i lem se cilit sot gjene E vetë. dyta, Ne e kemi këtë regull, Sakt. të drejtët. Po, Themi se cilit që mendon. rregull fantastik. Që gjithë nuk e kanë në regull. Rregull fantastik. Por e vërteta thot Karl Poperi, E dyta, një, është disa. e dyta, u tha këtu se gjykata nuk do të mund të zgjidhë kur problemin, sepse ai çka s'ka thënë, ky çka s'ka thënë. Gjykata nuk merret me çka ka thënë, po me fakte dhe dokumente. Se dy mund të thonë gjëra, po veç njëri ka dokumente. Tash, Dhe tha për arbitrazhin. A pati të rregullin? Nuk shkon dot në arbitrazh. Shkon, s'ka nevojë. Zgjidhen në Shqipëri, s'ka nevojë. Jo, shkon... Jo, po në arbitrazh shkon më mund shteti. Pyeta unë, a mund të më dëgjosh? Duhet lexosh kontratën. Pyeta unë autoritetet të rëndësishme. Dhe më thanë, siç po shkon puna, tha, po të vazhdojnë këtë kështu, shteti ndryn dhe e konfiskon. A, po, se nuk e arrin afatin, po. Shteti, më thanë autoritet. Atim për operimin. Po pra, autoriteti rëndësishme. Po dhe po të vazhdojnë këta, tha, se këta mund të vazhdojnë të zihet buxheti me Valonin në 15 vjet. 15 vjetër. Dhe s'ka aeroport. Atëherë ndryn shteti dhe e konfiskon. Më tha autoriteti. Tani, vazhdojnë. Rregulli, po. Këtu kanë ardhur 3 investitorë. Pacolli, Ademi dhe Turku. Turku u largua, filloi investimin në aeroport. Përkundër se Ademi kishte veç 2% të aksioneve, investonte gati 80%. Për këtë arsye, u rikonfigurua marrëveshja dhe ky mori aksionet e veta. Pra s'ka paqartësi pse ja dha tek ja dha. I mori shumë mirë. Pacolli në nshkroi, i udhëzoi, u administru gjithçka në rregull, perfekt, vazhduan punimet. Çuditërisht Pacolli vazhdonte mos me investu. Befasisht fillon Pacolli investimet. Dhe çka bën Pacolli? E hap Mapcon në Kosovë. Dhe parat e investimeve sillte nga Kosova. Në ndërkohë, prapa Quintau, kishte nënshkru këtë marrëveshje, 100 milion, që ai thot kredi, po praktikisht është fut aeroporti brenda. Se kur e pyeti Blendi Fevziu, tha, "Ç'të deshin 100 milion?" Tha, "Punë për mua." Pastaj tregoi se pjesë e marrëveshjes është aeroporti. Pra, Bexhet Pacolli duhet mi tregu shtetit shqiptar. Përkundër kredisë parë që e ka marrë në BKT. E ka marrë miratim nga Ministria të Dëmë. Po, shumë mirë.
Atë se ka Këtë marrë... 100-shën. Po pse futi aeroportin, pra? Dolem nga rregull, unë po ta pjesën një vetëm. Ka, do të pjesën... Rregullin. Deri këtu isha i Po qartë. ka ndry këta dhe me një tjetër. Po, a jemi të rregulli ajo? Lëma një rregull. Duke... Shqipërisë. Prap të lufta në Vietnam. Shqipërisë, po, të rregull. Monologjet i bën mirë. Shqipërisë duhet me interesu diçka. Me monologjet Bexhet Pacolli. je viral. Këto 100 milion euro, që të blendi Vevzeu tha, s'ju intereson pse i kom marrë se pun për mu. Pse ja futi aeroportin shtetit në kontrat me këtë kompanin e cila po ju them përfundimisht del në Rusi. Po lene se s'është Rusi, le të jetë Litani. Le të jetë Litani. Në Amerikë themi me që jemi miq me Amerikanët tani, ne ta quajmë në Amerikë. Shteti shqiptar duhet me i kërku Bexhet Pacollit llogari përse i ka marrë 100 milion euro nga një offshore me investues që nuk i dihen, dëgjoj mirë se kemë vëmendje, dhe e ka fut aeroportin, i cili potencialisht nuk i mrin afatet, do të mi kalu shtetit, a vetë aeroporti është brenda kësaj kompanije. Po s'mund të sepse Tani do ta bëjmë si çdo ti, se nuk Shqipëria pastaj a kom pjesën, deri të më thotë e ki pjesën, unë po vazhdoj vet. Tashti pak. Të gjitha të sipas kontratës me këtë kompanin Delfos, të gjitha të ardhurat e aeroportit kalojnë në llogaritë të kontrolluara nga Delfos. Bravo. Sipas çdo pagesë, të ardhurat. Po. Vetëm lekët. Po lekët janë pyetjes, Po lekët do i marrë ai, o banka. Çdo pagesë, kontrata. Çdo pagesë, furnizim apo operacion kërkon aprovimin e huadhënësit. Çdo marrëveshje e vogël, madje edhe ndryshim, gojë këtë se kjo të merri. Çdo mospërputhje e vogël, madje edhe ndryshim politik apo përkëtësim ekonomik në Shqipëri, përbën event of default dhe jep Delfosit të drejtën të përshpejtoj borxhin dhe të ekzekutoj sigurinë. Pra, një kryetar komunë në ndrojë Shqipëri, këtë Delfosi i thot ati i duket paret. Se e konsideron si zhvillim politik. A dëshiron të merr më të madh, sipas Neni 24 dhe ligjit të Luksemburgut. Çdo kompartment, si Bernina është një entitet i pavarur me jetesë kufizuar. Nëse ai likuidohet, të gjitha të drejtat e palëve, përfshirë aeroportin, shuhen automatikisht. Kjo do të thotë se pas mbylljes së Berninës, asnjë gjykatë shqiptare nuk ka jurisdiksion mbi asetet apo të ardhurat e aeroportit, të cilat mbeten në duart e investitorëve anonim që e financojnë këtë kompartment. Unë mendoj që kjo është alarm nacional rrezik shqiptar. Pano e kanë kapur si moment këta ju duhet. Marrëveshja. Po si thot marrëveshja? Të ma gjen marrëveshja. Që keni këto më burë, o lirim. Ti vetë ta dekonstruoj marrëveshjen. Tani këto i ke komente e-maili. Një pyetje e kam. Sa e marrë me çështën e aeroportit? O lirim. Unë jam marrë... Sa jemi marrë në dy emisione? Tani, a ke pas një informacione ma shumë se atë solon sot? Po si mo kemi diskutu 15 herë të gjë. Kam pasur gjitha këto. 20% që në këtë ti. Po, a ideja gjitha këto. Dhe bile, unë jam i paqartë shumë. Jo, ju lutem. Ju lutem. Nuk i jep valori vetëm. Unë jam i paqartë. Dhe këtu. Një sekund, ju lutem. Ora kip, Dani, duhet ruajmë standard. Më dëgjoj këtu. Duhet ruajmë standard. Ne s'mund të gënjejmë këtu. Vetëm gënjejmë nuk duhet. Jo. Këtë s'duhet ta bëj. Ja, për të gënjesh, shiko. Pra, ne Keni ofendimet në rregull? që të marr unë, tani ato që thot, që ja pas ka shkruar dikush që kjo e vën në rrezik rus etj dhe ma thua mua që është pjesë e kontratës, po kjo është. Shiko çfarë ofendimi, mua mi shkruan dikush, ai ka mendimet veta. Shiko çfarë ofendimi. Më dëgjoj tani. E pse kështu? Ne kemi diskutuar kontratën, më dëgjoj. Po pse po më ofendon? Mbase s'na ka ke dëgjuar. Ne kemi. Pse po më ofendon? Nuk gënjehet. Po pse po më ofendon? Nuk gënjehet. Ne këtu kemi që nuk gënjehet. Jo, po nuk gënjehet. Po ja, po ja, a mundet të më dëgjosh? Nuk një sekond, ja. Pra, ne këtu vim, Pano, jemi dakord, po jemi fair. Ju lutem. Po që të mos fut reklam tani, Pano do mblesh. Mund të rim në një vend që po mi po dëgjoj pra, ti ekonomist dhe po të bëjmë pyetje. Më bë. Prit veç pak, Ti më thua mua, unë të thash ty që partneri dytë, Valon Ademi, ka shpenzuar 25 milion euro të dokumentuar. Tani ka 2%. Unë të bëj një pyetje shumë të thjeshtë, nuk jam as ekonomist, as drejti me të birin, as jurist. Por kam një pyetje logjike shumë të thjeshtë. Ka harxuar 25 milion dhe ka 2%. I bie tani që ky tjetri, nëse këta do ishin partnerë të ndershëm, 5 të ketë harxuar 50 Jo, 115. Jo, 115. 120 ta janë. Shumë më shumë. 25 milion për 2%. Po për 98... Po 1 miliard. Del 1 miliard. Një sekund, po tani s'do ti. Ky thot, ore ky me dokumenta. O, a ka mundësi mo, jo më Panos, por pyes Pano. Tani ti nuk di nga kjo gjë. Jo, disa kjo intervistën e... Urdhro.
Ai tha në fund. Ja i thosh dola nga pishina tani. Jo. Edhe odha firmën pas pishinës. Dëgjoj. Një njeri që ka hedhur firmë e ka marrë Kremlinin dhe e ka bërë copa. Edhe ku interpreton tekstet, edhe ku interpreton. Jo, nuk interpreton gjë. Interpreton integritet në tërësi. Zotri. Ai tha që sa para del, po të bëj një pyetje, auditor ndërkombëtar dhe po të bëj një pyetje shumë didaktike. Një njeri me 2% ka harxuar 25 milion. Po një njeri me 98%, 1 miliard. 1 miliard, do me thënë, ky aeroport deri tani ka marrë 1 miliard e 25 milion euro. Shiko. 1 miliard i ka hedhur buxheti. Jemi dakord to? Je biseda këtu tani. A është kështu, Klodi? O Ylli, më Është shumë turp. Një njeri tani. Po çfarë të dëgjoj zotri? Më dëgjoj. Është turpi botës. Se ti e merr 25 miliardën po patjetër. Jo, e ka me dokumenta. Më dëgjoj këtu. Më solli dokumentat mua herën e kaluar. Edhe për ato kanë sherrë ata. As unë as Dakord, po është me dokument. Mi ke fryr faturat, i thot. Atëre deri tani aeroporti i Vlorës ka marrë 1 miliard Jo, e më jo, 25 s'ka marrë 1 miliard. Është ashtu po, he. Ai thot 25. Po patjetër. Po duhet ta thot dikush që e ka vulur për këtë. Se 25, disa themo që kam harxuar unë. Në aeroportin e Vlorës. Kam harxuar 6. Po ky nuk nxjerr më me dokumenta asgjë. Po më dëgjoj, nuk ka. O zotri, çfarë thot ky më? Merr një auditor. Ore ky nuk nxjerr, ore kam bërë unë pyetjen. Ore ma thot njëri nga ju, sa ka shpenzuar Po 120 thot ai më. Ai thot për vetë 120. Do me thënë, tani ky thot 125, ky thot 140, ti do dal dhe unë që them 60. Kam shpenzuar dhe unë më 60. Më jepni dhe mua aksione. Edhe unë më falni nderuar shikues, edhe unë hodha 100 milion. Pra, edhe ti hodha 100. Po ja pra. Kështu themi sa duash. Po jo më i ka letra. Merret një auditor. Herën e parë unë paraqita. Merret një auditor. Paraqita dokumentat. Më dëgjoj pra, më dëgjoj. Merret një auditor dhe auditori auditon situatën dhe pas të përqindjeve. Bravo. Zotri, ti ka harxuar kaq. Ti ka harxuar kaq, ju takon. Kaq përqind ty. Po pra le të vinë këtu. Ja më le të vinë njeriu pasollit tu le ta thot. I bie mbas përqindjeve që kanë, përfaqësuesi pasollit, mo të njëjtën, pas nesër të njëjtën, të vi këtu dhe le ta thot. Që ka harxuar ka 98% të aksioneve dhe ka harxuar 1 miliard. Jo, më ai thot ka harxuar që 40 s'ka harxuar fare thot ai. Jo. 25 gënjen ai thot. Unë paraqita dokumentat. Po nuk ta njeh dokumentin ai, ai thot nuk ke, duhet të dali auditor. Nuk e njeh ai. Auditor ndërkombëtar. Ky ka vajtur në prokurori. Tani me qira fjalë në prokurori tani do të në këtë gjë. Çfarë po heton konkretisht prokuroria e Tiranës? Të kontratën që po e lexoj unë. Kontratën. Po, sepse shteti shqiptar ka mundësi ta ndaloj këtë akoma. Se kjo ka qenë kontratë më shteti shqiptar do të ndërë ndryshe këtë. Unë ta bëj se a bën ç'është tjetër. More konfiskon. Sepse kjo është nënshkruar nga Pacolli dhe Delfosi komplet jashtë jurisdiksionit. Atëre më thoni, çfarë duhet të bëj shteti? Sa duhet thot Bushati, sa ka harxuar Valoni, sa ka harxuar Bexheti. Ne i kërkojmë llogari atyre që paguajnë me parat tona. Ne diskutojmë si po ndan ai duhet legët. Ne kanë vjet ne. Do na pyesësh ne apo do flasësh me Bushatin? I mungon. Mungon Bushati valla. Jo. Okej, më dakord se dhe po e ka fjalën e vet. Atëre vazhdojmë. A ka pjesë unë apo a flas? Balon ditën e njëjtë ne flasim bashkë, ulesh me mua dhe mos mi dërgo më këto letra dokumenta se nuk i kuptoj. Se nuk kupton popullata. Kuptoj popullata duhet mbyll programin. Një situata këtu te ky koncesion lindi që kur u dha koncesioni. Që kur u dha koncesioni është dhënë me do ta marrësh ti. Si gjithë koncesionet në Shqipëri. Pa gar, pa pyetur, pa pasi gjë. Pra, këtu ligji është për ne, se këta tjerët e kanë me shkojnë te ministri. Tani nëse çështja e dyta. Shiko, te ne që s'jemi faktor, jo, po ka një ne kemi ligji është për ne. Jo, ne që s'jemi faktor, nuk kemi brenda kësaj. Jemi thjesht gazetar, tensioni më si diskutohet tu tregon që ky problem ka rrezik mos bëhet. Po kjo ka të bëjë me zbulimin e protestës. Nëse do shtroj pyetjen unë te gazetar tani. Ne diskutojmë me njëri tjetrin, kemi diskutuar edhe herë tjetër. Çfarë duhet bëj shteti në kushtet kur aeroporti nuk ka mundësi të nisë operimet sipas kontratës? A rrezikon qeveria shqiptare të paguajë 112 milion euro për një aeroport ku nuk fluturon asnjë avion? As zero, absolutisht. Së shfaqi qeverisë. Absolutisht asnjë lek, ai s'do japi as i kokën leku. Qeveria, vetëm nëse do të shkojnë burg, do të japi lek, por po dha kokën leku, nëse nuk është faj qeverisë, shkon burg ai që ka dhënë kokën e lekut. Pra, nuk ka shans të japi as i kokën leku. Por, këtu është në diskutim afati i përfundimit e një vepre, e cila nëse nuk është për motive... Ja është e rëndësishme. Po, që shumë e rëndësishme, jo është e rëndësishme. Afati i përfundimit është shumë i rëndësishëm. Dhe nëse nuk është për motive të arsyeshme apo të paktyshme, shteti ndryshim për ta bërë operativ. Pastaj se ç'a bën me koncesionarin, si e zgjidh,
ai vë gjob, ai ja u ndalon pagesën, bëj çfarë doj. Shteti merr urdhër, jep urdhër për të filluar fluturimet. Se cili tani, këtë që po thot Panuar, çfarë bën shteti tani në këtë çështje? Menaxhimin pastaj, se i vë gjob koncesionarit, se i çon prokurori, se i çon në gjykat, se merr çdo hap të mundshëm, mund shkojë në arbitrazh, të shkojë vetë në arbitrazh shteti, ta çojë vetë çështjen në arbitrazh për të marrë kuotat e aksioneve, për të bërë poseduese, për gjetë një kompani, sepse këtu problemi kryesor ka qenë që në moment që ikën turqit. Kush e plotson sot që flasim? Jemi në kundërshtim të ligjit për koncesionet. Kush e plotson kriterin e menaxhimit të aeroportit sot që flasim? Të operimit. Të operimit të aeroportit? Jo, e zgjedhën. Menaxhimit. Jo. Pyeta unë. Ai thotë që un kam një marrëveshje me Mynihun. Mynihu, qyteti Mynihut unë di që e ka anulluar si projekt marrëveshjen. Këtë unë di që ka marrë vendim qyteti Mynihut, që mos të fut. Tepër tani që ka sherr. Bravo. Dhe sidomos tani që ka sherr. Por unë e di që më përpara që ka pasur. Pra kush është kompania përgjegjëse? Ne kemi humbur kriterin e koncesionit sot. Ky koncesion sot është në palishmëri. Sot që po flasim është palishmëri. Prandaj shteti merr çdo masë të mundshme për ta bërë operativ aeroportin. Që aty të ungen avion. Dhe pastaj se i gjobit këta, se ju i çon burg, se ju heq kuota, se ju merr kuota. Me çfarë mënyrë bën shteti? Është kontrata, do të shikuar kontrata. Kush? Shteti merr operacionet. Operacionin e aeroportit. E merr shteti operacionin e aeroportit. Po më. Sepse është objekt strategjisë veçantë, tani zoti strategjike. Zoti Tomori ka deklaruar që turqit që ikën nga koncesioni nuk kanë marrë 4.200 euro por 3 milion. Kjo është një tjetër histori. Ky është çmenduri tjetër pastaj. Tani këtu ka një mundësi. Ose turqit kanë faturuar shërbime për kompaninë koncesionare, ku ata ishin aksioner, dhe kështu duhet kem faturuar shërbime kot, konsulencë, projekt, ku di unë, nga këto Do të zera. gjitha rastet jemi në kuadrin e evazionit fiskal. Si do që ta kapësh. Kjo është berë për çmangur pagimin e taksës. 15%. Kemi një taksë ne, që quhet tatimi kapital, 15%, që thot ti ke hyrë këtu me 0 Me lek. 4.000 euro dhe ke dalë me 3 milion euro. Tani po e shet 3 milion 3 milion euro, pagush 50%. Prandaj Ajo është evazion fiskale, ajo që thotë buxheti. E kam bërë kështu, mund t'i ketë, nuk e dim si ja ka dhënë ato, buxheti thotë ka marrë 3 milion. Në titullimin, Se si ka marrë? Pagesë për aksionet, vlerë tregut. Ashtu tha. Jo, se ka në titullimin që tha buxheti. Ashtu tha, s'po thonë. Çfarë thotë? Ora ai edhe Unë për di që ka rajt, unë për tregoj që tha, se të pyte që tha. ai Tani, të flas dhe pak për kontrata është 4.200 euro. Kur është bërë shitja nga Turqin. Ka që janë shitur. Se si i kanë marrë ato 3 milion euro të tjera, kjo nuk dihet. Tani, për pjesën e pagesës, fal një sekond vetëm për këtë. Për pjesën e pagesës aksioneve, ky filmi që bëjnë këta, që mundojnë ta shesin si normal, të shitjen e 47% aksioneve, 40% aksioneve, ti kompania që do bëj 700 milion euro e ka plan e biznes të ajo. Si mund të shesësh gjysma të aksioneve për 4.000 euro, se ky është turp i madh. Se të gjitha kjo është hetim, është indicje për hetim, për evazion fiskal, për shmangje. 3 milion më zotri. Për shmangje, është më keq akoma. Pra ti e ke fshehur në fatura fiktive për mos paguar 50%. Është më keq akoma ajo. Po pa bën. Është më keq akoma. Është më keq akoma. Kjo është falsifikim dokumentash. Edhe transfertet që kanë bërë tek Valon Ademi me 4.700 euro. Lesë është ai në vlerë libri, thotë. Çi keni këto vlerë libri më? Si u shit ka me vlerë libri? Ajo aksionet e asaj kushtojnë 50 milion euro, ky thotë vetëm aseti që kushton 140, ka edhe 140, po 47% e aksioneve, apo 40% e aksioneve bëjnë 60 milion euro. Kur është 140 investimi. Nuk bëjnë as 2, as 3, as 10. Më kupton? Kjo është me vlerë tregu, po ta marrësh me vlerë tregu. Të gjitha këto firma që bëjnë, unë se kuptoj dhe si kanë guximin dhe i deklarojnë, më. Edhe vetë dhe thotë ai kam shit 4.700 euro. Kujt i ke shit 4.700 euro? Po ç'ke blerti? Makina Korea ke blerti? Ë? Se atë e blen 4.000 euro. Por e çoj tre tani po them. Po ç'tre më bë? Nuk e dim. Jo me letra më. Për të shmangur se tre themi të gjithë më, siç thotë ai që ka bërë 25 milion. Të gjithë thonë nga ai shifër, e ka nga ai. Po ç'letër më tani mos mos ku ka letra? Edhe treshen që ka bërë. Si e ka bërë me faturë fiktive? Pacolli, di pse e mori këtë? Me faturë nuk e dua fare tani. Unë di si e mori, nuk e di pse e mori. Tani, jo, ky e dinte që do i bëjë koncesionin. Ky Pacolli s'dinte gjë. Qa ndodhe me... Po,
E para punës shumë... Po mos na fut në dokumenta me. Jo, okej, s'do një dokumenta, mo, mirë. Jo, sepse... Po tregoj qa po hetohet. Qa po hetohet? Po hetohet që kjo kontrata që Begjet Pacoli e ka bo me Delfosin. Qartë, e thamë këtë. Po dhe shpresoj shumë që shteti shqiptar shpejt e regulon e ndërpret atë kontratë. Sepse me pa tjetër kalën aeroportit të një kompani që asë nuk dihet mirë kush është. Ju s'po dënë... E the këtë shumë herë. Po, jo, po kjo është... Po jo, po ne pa u bindur për këtë nuk e dyta e rëndësishme. Nuk bën veprimet e Pacolit me i atribu në grupë. Çka ka bo Begjet Pacoli, është çka ka bo Begjet Pacoli. Çka ka bo partner tjetër, çka ka bo partner tjetër. Po, këtu jemi dakord. Po, nuk bën me fol në grup ata të gjithë, jo s'ka këtu ata të gjithë. Çështjen me Turqit e ka bo Begjet Pacoli. Se ka bo dikush tjetër. Begjet Pacoli ka ble aksionet. Sa i përket kontratës... Begjeti thot ma beri qeveria, thot mi futi qeveria. Po tash ti rrallë, se tash ti donë me përfshi shtetin shqiptar, se është një formë shantazhi kjo. Tash është një formë shantazhi. Sesionin mori Turqit. Mi futi qeveria, thot. Po jo, Turqit e mori, tha. Vetëm pak. Po njëherë tha, unë e kam njoh vetë, kam njoftu me telefon. Jo njëherë tha, e kam njoftun. Më ka thirrë në telefon, tha i mu turku. E njifsha, Njëherë tha, po. E njifsha, po nuk i futa unë. Pastaj tha, ta dy bisedun, po mendoj që është këtë se aty çdo fjalë që e ka folë është për prokurorin më shumë se sa për neve, se ka turbullir të madhe. Që kjo kontratë është më rëndësi me bo diferencimin mes dy partnerve. Po Pacoli, çfarë ka edhe në gjyq? Jo, qysh. Dimje? Edhe? Se ka shkuar dhe Pacoli ka... Ka falsifikim, a i thot që atë... Noterin nuk e një noterin. Administratorin, noterin, gjitha. Po firma falso... Jo, kredit dokumentume në ato. Po kjo firma me odha dhaj. Kjo është veç edhe një herë nuk e pash ai. Kjo është me hedh mjegull. Kjo është me hedh mjegull e me ik nga problemi i vërtet, që është kjo kontrata, të cilën unë e kom publiku i pare. Unë e kom publiku. Jo, ai hedh... Nuk ka qenë e publiku me ma herët, unë e kom publiku. Ka qenë fsheft. Kjo është rreziku, për shtash më bëjmë sheft. Se kanë qenë 100 milion euro që janë marrë nga një kompani, janë fut në Kosovë, janë kthyr në Ne po e bëjmë këtë sikur e kemi blerë në aeroportin. Po sikur po e bëjmë ne të katër. Shiko, tani qenë në kuadrin e vetë deklarimeve. Edhe der tani mentori që ka vrapuar për të punuar vende... Ka marrë padinë aty dhe vjen e sjell këtu. Padinë... Po të kishte tani çka ke lexuar padinë e Valonit. Padinë e Valonit. Mentori që ka vrapuar gjithë Ballkanin për emisioni 3 që bëjmë ne. Pano. Po para një muaj mentori që ka vrapuar në gjithë Ballkanin për të punuar, për nxjerrë një rrogë këtu, një rrogë atje, derisi pronar këtu me grindje që po bëjmë ne. Kurse dita pronar, si pronar të lirimi. Edhe lirimi sigurisht. Lirimi del si pronar. Ore dëgjoj, ne që jemi te kuadri me deklarim sa kemi investuar që të gjithë tek aeroporti edhe jemi në rregull valla. Se dhe deklarimi jemi këtu. Aty po të filloj këtu të dalën drejt e zyre Meksita. Të vete 7 miliard aeroport. Mu më interesant diçka, pse nuk e pyet në jo Begjet Pacolin që desh kjo kontrata 100 milion euro me Delfosin. Ai vajti te vetë dhe thotë çfarë. Merr kredima, e ka marr map ku atë. Po pse? E më duhet të vi, o ja, pse e ka marr? Që ta pyesim. Ai mund marr 200. Jo, se nuk e ka. O zotri, që ta pyesim Begjet Pacolin duhet të vi. Po, pse s'po vjen ai te ju e te Blendi po? A nuk e di tani, këtë vetëm gjë është pyetja qendrore. Vetëm më të mirë aty. Vetëm gjë që unë do ta pyes. Po s'po vjen asaj tjetri mos, edhe ai tjetri. Jo tjetri do të jetë unë. Do vi. Do shta të na Kur të vi na thuaj. Jo, tek siç vjen Pacoli. Ja Se jo do ta pyes. Mi bëj timo të gjitha. Tek. Ja bërë si këta të PD-sta. Do vetëm tek. Jo më shumë mirë. Ti e pe gati na hoqi atë. Shko, disa gjëra e ka, se lirimi se sulmoj asnjëherë Valonin më shumë. Jo, çfarë? Patriot i madh. Valonin. Është super Valonin gjallë. që nga tipës. Është patjetër. Po jo më të vërtetë. Po jo më të vërtetë. Jo më mirë. Se ç'a dukem këtu të vi. Ore ne nuk të kemi thirrur që të jesh armik. Po patjetër. Nuk të themi thirrur për armik. Por dëgjoj. Qarta si në krahun e Valonit. Bashkë ende ata në Libi? A janë Bashka dy Bashkë në tani. çfarë në drejtë? Libi, janë bashkë prapë. Janë një sekond. Janë dy veta. Unë këtë marrëveshje kam pa. Një minutë. Këtë kam pastaj Zoti Lirim. veprimtarin edhe në Kosovë të dyve. Edhe di cili ka mban. Ka që thjesht do të punë, por vetëm pak. Prezantimi i fakteve me motivet mia nuk duhet përzihet. Se motivet nuk i zbusin faktet. Unë prezantova fakte. Tani pyetja ime e fundit është kjo. S'ka kuptim. Atë lë një pyetje të fundit. Na pyet. Ata dy tani ishin dy që njëri ishte ratisur thonë dhe njëri që ka qenë administrator. Pse s'dalin ata? Ratisur? Jo njëri si Inxhinieri. Inxhinieri punimeve. Pistës. Po. I pistës. Kush? Është bërë pista keq. Se është bërë pista aty.
Që është e qeter. Po besoj teknikisht do të më përgjish dikush se besoj që as ekonomisti Nuk ka rëndësi. Atëherë unë kam pyetjen e fundit. Tani, fare të fundit. Si shkon ky hall tani? Do bëhet aeroport fare apo s'do bëhet fare? Dhe kush e mban aeroportin thoni ju? Kush nuk ka bo fare në aeroportin? Kush ka bo fare futet në burg? Ka që thjesht është kjo punë. Mori këtë futesh në burg Pacolli në haroje këtë gjë se Pacolli ja ka fut Kremlinit vëlla. Se ti je djali i ri. Ajo është se Elshani, ajo është e Ti je djali i ri. Po me Kremlin e ki edhe këtë Dhe ti ka rëndësi më, po. Ti me... Se po ta ketë me Kremlin, si reti në gjurmë, se është në qikë... Dhe nuk ka rëndësi më. Jo, ma juve vishë shpikon për shtyp. Tani si shkon kjo punë, Lodi edhe njerë, edhe ti ikim... Në arbitrazh, jo. Në arbitrazh... Gjerat jo serioze së më bëjmë për shtypjet. Në arbitrazh, ju thatë në arbitrazh kjo nuk shkon. Jo, shkon. Mund të shkojmë... Shkon, në qofë se ata duhen të qojnë arbitrazh, duhen të qojnë... Por kjo mund tjetë edhe... Po nuk fitojnë dot. Mund tjetë edhe gjitha skem për në arbitrazh kjo. E bëm me qeverin brenda. Po që paguan shteti shqiptar po vajtë në arbitrazh? Të gjitha? Meren legët dhe ndahen. Ndahen parat. Po, kjo serios. Ka qatë që thonë Beketi ishte skem. Aty këtu s'ka punë shteti shqiptar, për momentin nuk ka shteti shqiptar nuk ka shkel asnjë pikë kontratës. Shteti shqiptar nuk ka shkelur Janë skenarët të gjithore. Deri më sot, pra pavarësisht pjesës së vet, ati nuk e di, domethënë tenderit e tjerë që është problem i shtetit shqiptar, në marrëdhënie me kontraktorët nuk ka shkelur shteti shqiptar, kështu i s'ka pse paguan diçka. Unë them që mentor Problemet, ajo... Problemet dolën. Jo se mos e nxitet lirimit tot gjë tjetër dhe vazhdon dhe popullata fle. Për zotën s'ka marrë me dhunë. Jo. Keni ftuar. Unë të tira. Mirë. Lirimi është gazetar serioz, ndoshta nga më serioz që ka Kosova. Po ajo që nuk që e shot vështirë, pra thash relativizme gjëra, që me fut domosdoshmërisht tek rusët, edhe rusët... Se edhe për Albin Kurtin, kur them se përnam për Serbinë... Ajo, shiko, kontrata... Ka fut vetën e soft. Morem qaftë. Se ka Për të radhe kjo e Pacollit. Se ka futun. E ka fut aj vetën. Kontrata mund tjetë problematike edhe po t'jenë Amerikanata. Pra, mu veç për më përshtypje, intereson që a e ka marrë të nëzisht 100 milion euro. A i thot në intervistot që unë kam shumë... Fal. A i thot në intervistot që unë kam shumë... Po i thu pse i ka marrë a i një gjep të vetit. A i ka marrë sa ka mundur kështë. Lirim, gjdo kredi që do marrë ai nga viti i fillim të koncesionare, deri në fund do t'i ketë gjitha asetet që ka ai. Sepse kështu operohet kredia. Pra ku të gjej, të marrë të shtëpisë, të gruas... Dhe a i di më mirë nga të gjithë ku të marrë. A i e di shumë mirë. Po offshore është, a përdejnë që është offshore. Nuk është në një gjithë nga fundit. A përdejnë që është... Atere... Që se ka marrë me një bank tjetër. Lirim. Pse o desh një institucion që s'është bankar. Zoti Lirim... Po i ndërruar. Për ndryshe, hera por që për takoj kam respekt. E biznese në Shqipëri, të inten unë do kemë balonin në studio. Po janë fonde investimesh. Po këta janë hedhjet e Pacolli, ose njës të Pacolli, mund të flasin dhe ne. Po shumë i madhë. Se si fton dytë në ballafaqe. Dhe ai që nuk vjen ai është fajtor. Jo, janë të ftuar më të dy. Soj dytë, ballafaqe. A i Fevziu tha i ftova të dy, për vetëm bexheti Jo, ai tha i ftova ka tjetër do themi ftova të dy, po erdi vetëm a i tha që pym ka kërcënuar familjen, i ka mesazh. Të shikues tani. Unë dëgjova Fevziu të thonë që i kanë ftuar të dy veç e veç. Jo të dy ballafaqe. Të nderuar teleshikues, jetojmë në një botë të çuditshme, edhe të pakuptueshme shumë. Jo shumë të kuptueshme. Tjerat kanë filluar të tronditen shumë, gjitha ndejet, gjitha. Dhe ne u përpoqim tani edhe këtë pjesë. Të trondisim dhe ne në gjë. Të themi në gjë. Që gjithë këtë temë 12 natës. Faleminderit shumë, se na keni ndjekur. Besoj në ndojët se edhe ju i doni këto kur ka gjëra kështu. Tani, ditën e inde të takohemi përsëri. Ngjarje plot keni përpara të gjitha, të panumër të mundin, po sidomos ndodhin dhe në çastet e fundit, plot ngjarje ndodhin në orët e fundit, 3-4 orët e fundit, ne do të merremi me temat që do të dalin të gjitha dhe do flasim. Faleminderit. Knasi, faleminderit shumë. Larkë të gjitha, zoti Pano, zoti Mentor. Klodi, faleminderit shumë.
Knaqësi. Më ndërqofsh. Atëre, natë në mirë, faleminderit edhe gjithë të stafi që punoj për të ndërtuar këtë emision. I gjatë ishte. Shumë falenderime për Ben. Po jo se këta në erën tjetër të shikojnë shtemë dhe të shajnë, në qoftë se të shajnë... Po i bjetë keqës Të shajnë me mendim. Jo të, nëse ta thonë. Me mendim jo, po. Si është me mendim, e? Jo, po jo. Ose dhe pa mendim. Faleminderit, natë në mirë.